Në mungesë fizike, por jo politike, emri i zëvendës kryeministres Belinda Balluku mbizotëroi në seancën plenare të ditës së enjte. Opozita kishte hyrë e përgatitur në sallë me pankarta dhe deklarata që shegjetonin numrin 2 të qeverisë, tashmë të pandehur nga prokuroria e posaçme për çështjen e ndërtimit të tunelit të Llogarasë. Që në hapje të seancës, deputetët opozitarë kërkuan prezencën e Ballukut për t'u përballur publikisht dhe për të dhënë shpjegime mbi akuzat për abuzim me fondet publike. Dhe këtë e patë dhe në përgjime, se si Belinda Balluku merrte në telefon dhe thoshte ktheju komisionit dhe anulloje procedurën. Fol me turqit, fol me këtë e me atë, ta shpallim nesër. Se këtu në këtë vend, në narko shtet, bëhen narko tendra, nuk funksionojnë procedurat. Belinda Balluku ka sot mundësinë, thotë të vërtetën, se nga kush i erdhi urdhri. Dhe ju, të gjithë, në qoftë se, në qoftë se nuk i referoheni fakteve dhe historisë, të gjithë do të bashkoheni te këto pranga. Njësoj si shumë kolegë tuaj. Në sallën e Kuvendit, tensioni u rrit me kalimin e minutave. Pankartat dhe mbishkrimet kundër zëvendëskryeministres u ngritën në disa prej karrikeve të opozitës, ndërsa kryedemokrati Sali Berisha pas vendosjes së fotos së saj e komentoi me tone të ashpra. Ai akuzoi Ballukun për shkelje të barazisë në tendera dhe përfshirje në një aferë që sipas tij tregon dështimin moral të qeverisë. Ku e keni ju zëvendëskryeministren tuaj, drejtuese politike të 10 qarqeve? Pse nuk e keni këtu të bëjë interpelancën? Pse nuk e keni këtu të japi llogari shqiptarëve se ku janë paratë e tyre? Këto paratë e buxhetit të shtetit që ju doni t'i kaloni? Halli dihet, sepse nëse zonja Balluku vjen në sallë, gjë e parë që do pyetet është kush është personi pik pik pik, kush është që kërcënon atë, sepse ka një dosje të prokurorisë posaçme. Në anën tjetër, mazhoranca u përpoq të shuante debatin politik për një çështje që tashmë është nën hetim. Kryetari i Kuvendit Niko Peleshi mbrojti qëndrimin institucional të socialistëve duke theksuar për aq kohë sa procedurat ndodhen në SPAK, Kuvendi nuk do të ndërhyjë apo të marrë rolin e drejtësisë. Jam unë që e kam quajtur lubi, askush tjetër, dhe nuk ja heq atë. Por çfarë tregojnë ato mesazhe? Ato mesazhe tregojnë njeri në terror. Nuk i shtoj veprimet e saj me këtë, por nuk mund të mohohet se mesazhet faktojnë terrorin që ka ajo në detyrë për të përmbushur atë porosi. Nuk e shet njeriu veten në atë mënyrë, siç bën kjo, por e bën për shkak të Edi Ramës, se janë porosi të prera eprore të Edi Ramës. Opozita megjithatë paralajmëroi se do të vazhdojë presionin politik për një përballje direkte me Ballukun në Kuvend, ndërsa socialistët mbeten të rezervuar deri në përfundim të hetimeve. Për momentin, çështja Balluku mbetet një nga temat më të nxehta në skenën politike, që pritet të ndikojë edhe në dinamikën e marrëdhënieve mes qeverisë dhe SPAK-ut në javët në vijim.